studentët e mjekësisë janë përsëri në protestë. Çfarë i kërkoni konkretisht me që jeni përpara kuvendit, qeverisë dhe Ministrisë së Arsimit dhe Shëndetësisë? Në fakt neve dje morëm vesh që deklaratën e zotit kryeministri i cili tha që sapo është formuar projekt ligji, ndërkohë që ministret na kishin thënë që nuk ka, jo vetëm që nuk ka projekt ligj, por nuk ka një draft të shkruar, madje ishin në periudhën e konsultimeve. Tani nuk e di se sa efektive mund tjetë që të zgjatësh, që të kesh i periud konsultimesh vetëm një javore apo dy javore dhe me njëherë të dalësh në draft propozim dhe mbasti drafti me njëherë në projekt ligj. Pra ishte një thik pas shpine e ministrisë dhe qeverisë. Pika parë, pika dytë, ne erdhëm sot në përballë parlamentit për të treguar, për të thënë atyre që të mos e miratojnë këtë projekt ligj, ndërkohë që rrugës që po vinim këtu morën vesh që projekt ligji ishte miratuar me inspekcim arramendse dhe kjo përsëri ishte një thik pas shpine e janë qeveria, gjë që dita bëjmë më smiri. Tani ndodhemi përballë faktit që ky projekt ligj është miratuar dhe pikërkojmë po qeverisë që të anullohet ky propozim. Në të kundërt, ne të vazhdojmë të përshkallëzojmë protestat deri në bojkot të vitit ardhshëm arsimor në tetor, të vitit ardhshëm universitar në tetor. Pra do të bojkotoni procesin? Do të përgjigjemi procesin arsimor derisa vendimi të anullohet, mos thehet në ligj. Dhe sigurisht që do ndjekim dhe hapat ligjore në gjykatën e rrethit gjyqësorë, në gjykatën apelit deri në gjykatën kushtetuese nëse do të jetë nevoja. Dhe jam i bindur që është një betejë ligjore fituar, është një betejë ligjore e fituar, por ne duhet bëjmë edhe tonë nëpërmjet ngritjes zëri dhe protestave në mënyrë që ta minimizojmë sa më pak efektin e këtij ligji.